Muaji dhjetor është i mbushur plotë për plot me oferta dhe dhurata për të gjithë ju. Por, siç nuk jo ka marrë mendja, edhe spitalet kanë ofertat e tyre, edhe poliklinikat kanë ofertat e tyre, ashtu si kundër është poliklinika e ditës së sotme, poliklinika gjermane, e cila prej vitesh operon tashmë në tregun shqiptar, duke ardhur më pranë pacientëve me teknologji teje të avancuar. Një historik i saj do të vi tani, ashtu si kundër edhe të gjitha shërbimet që vijnë pranë kësaj poliklinike. Poliklinika gjermane vjen tani në cover. Kryefjale punës së përditshme në poliklinikën gjermane është ndërthurja e teknologjisë më bashkëkohore me profesionalizmin e mjekëve të mirënjohur ndërkombëtar. Për kujdesja maksimale është detyrimi i mjekëve dhe kirurgëve për çdo pacient. Specialistët më të mirë të Europës janë mbledhur në poliklinikën gjermane. Përshëndetje Erdo. Mirë se vini në poliklinikën gjermane. Në poliklinikën gjermane, prej sa vitesh tashmë operon në tregun shqiptar? Poliklinika gjermane operon prej 4 vitesh në tregun e shërbimeve mjekësore të specializuar në disa drejtime. Kemi disa departamente, departamentin e ortopedisë dhe traumës sportive, departamentin e endokrinologjisë, reumatologjisë, ginekologjisë, fizioterapisë, psikologjisë dhe psikiatrisë, si dhe departamentin e imazherisë diagnostikuese dhe laboratorin. E kuptoj. Ne do të shkojmë në të gjitha ambientet që ti sapo përmende, sigurisht në të gjitha departamentet dhe do të flasim specifikisht edhe për secilin prej tyre. Pra, do të ndjek këtë. Me vetdije të plotë janë përkushtuar të japin maksimumin duke kombinuar për kujdesjen e stafit të specializuar me teknologjinë më të fundit për të kontribuar në shëndetin e çdo pacienti. Në departamentin e ortopedisë dhe traumës sportive pranë poliklinikës gjermane, përkujdesja dhe profesionalizmi i mjekëve më të mirë ndërkombëtar plotëson fjalën e fundit të aparaturave më moderne për të ofruar ato që çdo klient e ka jetike, efektivitetin, cilësinë dhe mbi të gjitha rifitimin e lëvizjes. Vizioni është që poliklinika gjermane do të bëhet zgjedhja e parë e çdo pacienti për çdo shërbim të specializuar që ajo ofron. 3 mjekët që prej vitesh, ekspertët ndërkombëtar që punojnë tashmë në poliklinikën gjermane, janë doktor Mladen Miskulin, doktori kroat, doktor Gordan Gavrilović, doktori serb dhe profesor doktor Gobert von Skrbenski, që është profesor i gjerman. Atëherë ajo që ka e rëndësishme dhe ajo që fa ne si poliklinikë gjermane kemi ekskluzivitet është sigurisht përfaqësimi që ne kemi për kompaninë lider të artroskopisë, të procedurës kirurgjikale artroskopike, që është kompania e Artrexit. Nëpërmjet pajisjeve dhe metodave që kjo kompani lider për teknikat kirurgjikale artroskopike ofron, i jep mundësinë stafit të specializuar të kirurgëve ortopedë ndërkombëtar të poliklinikës gjermane të zgjidhin problematika të ndryshme, patologji të ndryshme, si të traumave sportive apo të dëmtimeve të tjera të nyjeve të pacientëve të cilët mund t'i drejtohen poliklinikës tonë gjermane. Ajo çfarë kjo kompani lider gjithashtu ofron për poliklinikën tonë janë procedura ortobiologjike në trajtimin e një metode vetëshëruese. Bëhet fjalë për disa injeksione që cilat ne i quajmë ACP, është plazma, në shqip mund ta thuajmë me fjalë plazma e koncentruar e vet pacientit. Procedohet si procedurë, merret nga vena e pacientit, merret një sasi gjaku tek 20 apo 30 cc. Kjo sasi gjaku centrifugohet në një aparaturë e cila është kjo kompani lider që ne kemi ekskluzivitetin Artrexi, që bën ndarjen, centrifugimin ose ndarjen e elementeve më të mirë të këtij gjaku për injektimin në nyje, duke stimuluar proceset vetëshëruese tashmë të nyjeve dhe problematikave që janë. Mund të jenë probleme të tendineve, të ligamenteve apo të sipërfaqes artikulare. Duke injektuar këtë
plazëm e cila në përbërje të saj ka të koncentruar elementet më të mirë të gjakut, që janë faktorët e rritjes apo trombocitet, sepse kemi dhe injeksionet PRP dhe ACP. PRP janë plazma e pasur me trombocite, ndërsa ACP-ja është plazma e koncentruar e vetë pacientit, e cila koncentron më së tepër mbi faktorët e rritjes që injektohen më pas në indet e dëmtuara. Pasi provohet me këtë metodë, e cila mund të jetë një ndër hapat e parë, duke qenë se është diçka e vetë pacientit autologe, nuk futet asnjë medikament tjetër, trupi duke stimuluar dhe duke shtuar element që janë më pozitivët e vetë njeriut, stimulon edhe strukturat e tjera në rigjenerimin e nyjeve dhe problematikave të saj. Në momenti që ne nuk marrim mjaftueshëm zgjidhjen e problemit të nyjes, atëherë mjekët, kirurg ortoped procedojnë me hapat e tjerë që mund të jetë teknika artroskopike kirurgjikale. Artroskopia në vetvete është një procedurë e cila është mini-invazive, përdoren portat më pak të mundshme, prerjet më të vogla për evidentimin apo përfutjen në nyjet e pacientëve dhe për zgjidhjen e problematikave. Një ndër portat 1 cm është optika, e cila është e lidhur me një kamerë që ndihmon në projektimin e imazheve në ekranin televiziv për mjekun kirurg që po kryen procedurën kirurgjikale, dhe porta tjetër është vendi ku futen dhe instrumentat me prerje sa më të vogël të këtyre strukturave që ndihmojnë më pas në zgjidhjen e patologjive të ndryshme. Fakti sigurisht që është një procedurë artroskopike mini-invazive për zgjidhjen e problematikave të nyjeve, të gjurit, të kaviljes, të shpatullës, të nyjeve të ndryshme, jep dhe mundësinë e post-rehabilitimit shumë më të shpejtë, sepse më pas mund të ndihmohet nga këto injeksione, ACP, PRP, të cilat akoma më shumë stimulojnë vetit vetë rigjeneruese të njeriut, por gjithashtu poliklinika është shumë mirë e pajisur edhe me pjesën e fizioterapisë, që është shumë e rëndësishme, që është shumë e rëndësishme në procesin e rehabilitimit post-operator, sepse vetë patologjitë e kirurgjisë ortopedike, ndërsa një përqindje e madhe sigurisht është e ekspertëve të huaj që ne kemi dhe procedojnë me teknikën, është edhe ndjekja post-operatore, është dhe puna që bëhet më pas me hapat e tjerë, hallkat e tjera që duhet të konkludohet më pas një zgjidhje komplet e patologjisë dhe rikthimi të atij sa më shpejt më pas në jetën e përditshme. Departamenti i Laboratorisë, trajtimi i dur mjekësor në suazën e laboratorit modern e bashkëkohor, është i vendosur të garantojë zgjidhje të shpejtë dhe efikase për të gjitha llojet e analizave laboratorike. Çfarë ofron Departamenti i Laboratorisë? Absolutisht laboratorin është lider, sepse tek pajisjet të cilat ne ata shohim si poliklinik ndihmojnë një pasqyrim sa më të mirë të vlerave që ne si mjek është shumë e rëndësishme që të marrim një vlerë të besueshme nga pjesa tjetër e kolegëve tanë që na ndihmojnë edhe në vënje diagnoze absolutisht, por edhe një ndjekje sa më të mirë të pacientëve. Poliklinika gjermane ka inauguruar së fundi departamentin obstetrik-ginekologji si investimin më të fundit të saj. Poliklinika gjermane veçohet në shërbimin ginekologjik për shkak të trajtimit të specializuar individual. Në poliklinikën gjermane, konsulta ginekologjike nuk zgjat vetëm 10 minuta. Kemi departamentin e ginekologjisë, kemi departamentin e reumatologjisë, që është shumë e rëndësishme gjithashtu në një lidhje midis ortopedisë dhe reumatologjisë. Shumë pacientë ne mjekët e huaj posedojnë një komunikim shumë të mirë me mjekun ton. Vuani prej kohësh nga ndonjë sëmundje reumatizmale ose autoimune dhe akoma nuk keni gjetur trajtimin e dur, drejtohuni tek departamenti i reumatologjisë pranë poliklinikës gjermane. Pranë këtij departamenti ju mund të trajtoni problemet që lidhen me disa lloje artriti, osteoporozën, lupusin, ethet reumatizmale e të tjerë. Reumatolog për zgjidhjen e problemeve të ndryshme, për diskutimin, sepse mund kemi patologji që janë të lidhura dhe kërkojnë përveç se zgjidhjen mekanike nga një kirurg ortoped të problemit, kërkojnë dhe një ndjekje reumatologjike nga një internist apo nga reumatologu që ne kemi. Kemi departamentin e imazherisë, absolutisht që në ortopedi është më së nevojshme për interpretimet, për ekot, për grafit, për rezonancat. Departamenti i imazherisë diagnostikuese, fal teknologjisë më bashkëkohore të gigantit gjerman Siemens dhe në përkujdesin e plotë të imazheristëve të kualifikuar, pranë poliklinikës gjermane, realizohen një sër ekografish. Puna në departament është zhvilluar me
promovimin e një pakete që do ta quaja shumë të suksesshme, e cila përfshinte depistimet ekografike të gjirit, të abdomenit dhe pjesën ginekologjike. Vetëm gjatë 2 muajve janë realizuar të paktën 2300 depistime. Në departamentin e imazherisë diagnostike përfshihet ekografia e tiroidës, ekografia e gjirit, ekografia abdominale, aparatit urinare, indeve të buta, studimi me ekodoppler i sistemit vazal. Këto ditë është vënë në funksion grafia dhe shumë shpejt do bëhet depistimi i gjirit edhe përmes mamografisë. Në vitin në vazhdim, departamenti do të përfaqësohet me 2 ndihmëse diagnostike të kancerit të gjirit për të depistuar masat tumorale të gjirit përmes 2 metodave shumë bashkohore, fine needle aspiration, që do të thotë marrja e materialit nga formacione kistike të gjirit dhe marrja e materialit përmes trokat biopsi për diagnostikimin në kohë të kancerit të gjirit. Çka do të thotë se pacienti do të dalë nga kabineti i imazherisë diagnostike me një diagnozë të vënë për t'ju referuar pastaj specialistëve të fushave për kancer për trajtimin e patologjive. Një paket shumë në ndihmë të depistimit dhe të komunitetit kryesisht femrave është depistimi i kancerit të mitrës përmes ekos ginekologjike, pap testit dhe konsultës ginekologjike me mjekun përkatës, e cila realizohet në departamentin e ginekologjisë. Parimi i punës në poliklinikën gjermane është t'i shërbejmë pacientit me një kosto të pranueshme për të gjitha shtresat e popullsisë, por me një përkushtim maksimal. Stafi profesionist i Departamentit të Endokrinologjisë pranë Poliklinikës Gjermane jep trajtim të specializuar për një sër problemesh endokrinologjike që lidhen me gjëndra të ndryshme si hipofiza, gjendra e tiroides, gjendrat surrenale, gjendrat seksuale, pankreasi. Departamenti ORL-s pranë Poliklinikës Gjermane sjell në Shqipëri ndërhyrjet kirurgjikale me ultratinguj me specialistët e ORL-s. Departamenti i psikologjisë pranë Poliklinikës Gjermane në Tiranë, me stafin e tij të specializuar u jep ndihmë psikologjike pacientëve të moshave të ndryshme, duke filluar nga fëmijët, të rriturit e deri tek moshat e thyera. Pjesa e check-upëve që ne si poliklinik ofrojmë për pacientët, sigurisht edhe për kontrollet e përgjithshme, për një parandalim sa më efikas të shumë patologjive dhe sëmundjeve të tjera që mund prekin pacientët. Përfshim një check-up laboratorik, disa analiza kryesore, duke qenë se Poliklinika Gjermane prek dhe posedojmë mundësinë e disa specialiteteve, pacientët shumë mirë mund të drejtojmë sipas problematikave të tyre në secilin specialitet që ato kanë nevojë për të trajtuar. Poliklinika Gjermane jo vetëm lider në mbledhjen e specialistëve më të mirë europian në Tiranë, por gjithashtu pararoje përdorimit të teknologjisë më bashkohore gjermane në drejtim të një kujdesi shëndetësor superior ndaj çdo pacienti. Poliklinika Gjermane, për kujdesje, profesionalizëm, teknologji. Të dashur miq, duke uruar që t'ju ketë pëlqyer gjithçka e bukur ju ofruam ditën e sotme në Cover, unë ju lë takim javën e ardhshme në botë të njëjtë tenor. Sigurisht, gjërat e bukura, sepse çdo gjë e bukur ka vendin e saj në Cover. Natën e mirë. Ne dim se sa janë mundësit në Shqipëri dhe se sa aq më tepër për një artist të ri. Mbase nga të vetmit shqiptar që nuk ka nevojë për studim. E kuptoj. Dhe them me gojën plotësi, edhe puna nuk ka nevojë gjithmonë. Historia që ngjoset Shqipëria do përmani Për mirë. Poliklinika Gjermane operon prej 4 vitesh në tregun e shërbimeve mjekësore të specializuar në disa drejtime. Një pjesë tjetër e punës time në Poliklinikën Gjermane